njohur sot kur lexova për vdekjen e Nejmi Hoxhës që diku në vitet 60, çuditërisht amerikanat ishin interesuar shumë për rolin e saj dhe kanë bërë një raport ose kanë bërë një lloj memo të gjatë. Po. Nëse ajo do të vdiste, çfarë do ndodhte? Po. Shumë interesante. Dhe çfarë thoshin? Analizonin se çfarë do ndodhte me Enverin nëse do të vdiste Nejmia. Dhe çuditërisht Nejmia i te kaloi të gjithë parashikimet e amerikanëve, pra vdiqë mbas 50 vjetëve. Është një, ndoshta do të botuar gjitha si... Po? Si memo se shumë e gjatë, shkruar, ka shumë mundësi nga një shqiptar që i ka njohur të dy, i cili jeton Amerikë, është pa emër. Po? Po është një memo e gjatë për shërbimin amerikan. Dhe çfarë thotë ai paka shumë? Tregon, flet pra për ndikimin që ajo ka tek Enveri. Ishte po ishte, po tregon dhe pra që ka ndikim, që ka në veprimet e ti duket dhe, si tu ashtë në një loj backgroundi, duket dhe shtysa e saj në veprimet që merë, dhe thoshte që me vdekjen e saj, ndoshta duke qenë smura, nuk e di pse është bërë ky raport. Mendohet që me vdekjen e saj Enveri do të afrohet shumë më tepër me Mehmetin se çfarë është në atë kohë. Është shumë interesante. Si ka si që roli i saj është parsor, domethënë jo. Duket sikur ajo ishte thon shënimet amerikane, po janë sakta se ato. Që amerikanët janë shumë çeqëros. Shikoj, unë them që ajo nuk ishte. Ej, vazhdon ajo. Ishte e domethënë është një analizë bërë nga një shqiptar që njeh të dy palët. Pra nuk mendoj që është amerikan, por e thash si për kuriozitet, domthonjë që ai te kaloi parashikimet e amerikanëve, nuk vdiq në 60-ën, 60 can, po vdiq. Çfarë roli ka pasur sipas ushtarë? Unë mendoj ka pasur rol shumë të rëndësishëm, nuk diskutohet, domthonjë në familje, në atë lloj familje ajo ka pasur një rol shumë të madh, megjithse po ta shikojmë nga kronikat edhe këto duket sikur është pak si në hije. Pak si në hije. Po sigurisht ka pasur një rol të madh në të gjithë ata që kanë njohur, ata që kanë lënë shënimet e tyre, shënimet e fundit të doktorit të familjes janë interesante për na treguar se çfarë ndodhte, dinamikën e tjerë e tjerë. Absolutisht mendoj unë ka pasur një rol të rëndësishëm. Si gjatë periudhës kur Enveri vjen në pushtet, por dhe më vonë pastaj jam dakord me atë që mbas pjesës së smurjes ajo fillon të merr rol më primar, rol më primar. Sepse frenoi akoma ndryshimet që mund të ndodhin. Jo, pas vdekjes pas është më vështirë. Jo, është më e vështirë sepse nuk e kam atë rrjetin e saj, por rrjetin, por ama vetëm gjatë kohës së hija e saj, ajo kontrollonte mendoj unë, aq sa kemi lexuar dhe kemi parë dhe kemi dëgjuar ata që kanë qenë rresht. Çuditërisht do të them një kuriozitet, unë kam takuar një herë vetëm, i kam qenë me një gazetar të huaj që kanë shkuar për të bërë një intervistë, kanë mbajtur pas vitit 90. Pas vitit, ndoshta 98, 99, diçka të tillë, na kanë mbajtur gjatë aty tek Pularia, te ish Pularia, dhe e kemi pyetur gjatë bisedës që pse kur u prishëm faktikisht me rusët, që është 7-ën, pra që dolëm nga traktati i Varshavës, pse nuk u tentua 68-ën, pse nuk u tentua një, si thua, një kontakt me Perëndimin. Dhe më tha që ne i kontaktuam amerikanët, por nuk na kthyen përgjigje. Mua më zhdukur diçka prall, por unë kam gjetur dokument në arkivin amerikan, ku thotë që ambasadori shqiptar në Paris ka bërë tentativa për bisedime me amerikanët dhe mbi dokument është një shënim sigurisht i drejtorisë përkatëse të zbulimit mbi Shqipërinë ku thotë nuk do t'i kthehet asnjë përgjigje shqiptarëve. Shumë interesant. Që pra kanë refuzuar se të kishin kontakt në atë kohë. Po. Don ajo diçka që mua më duk në fakt si një diçka e stisur, ndoshta e pa vërtet, në fakt ishte vërtet. Balliu, ju keni shkruar